Universiteti i Menaxhimit në Itali ka publikuar studimin mbi ndikimin social ekonomik të Coca-Cola në Shqipëri. Nga studimi rezulton se Coca-Cola në vend është aftë të mbështes ekonominë dhe punësimin në vend ka impakt tek 2800 punonjës me pagë mbi mesataren. Prezantohet studimi i Universitetit të Menaxhimit në Itali mbi ndikimin socioekonomik të Coca-Colës në Shqipëri. Nga studimi rezulton se Coca-Cola Bottling Shqipëria gjeneron të ardhura dhe është aftë të mbështesë ekonominë dhe punësimin në vend. Ndikimi ekonomik i kompanisë është 0.19% e prodhimit të brendshëm bruto të vendit dhe ka një impakt tek 2800 punonjës. Pagat e punonjësve në Coca-Cola Bottling Shqipëria është mbi mesataren, mbi 56% më të larta për punonjësit e administratës. Dhe ajo që vjet re është një përqindje e lartë e grave në pozicione drejtuese. Studimi i ndikimit socioekonomik konfirmon se Coca-Cola në Shqipëri është në gjendje të gjenerojë të ardhurat dhe vlera, duke rritur ndërgjegjësimin dhe duke stimuluar pjesëmarrjen aktive në një ndryshim sistematik pozitiv që përfshin të gjithë komunitetin.